E Uleks erdhi në Kosovë pak muaj pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës më 2008, ndërsa tani po bën 8 vjet që kur funksionon si mision, mandati të cilit pothuajse është vazhduar çdo 2 vjet. Por një hulumtim i lëvizjes fol nxjerr në pasi gjatë këtyre viteve të pranisë në Kosovë, e Uleksi ja doli të zgjidh vetëm 6 raste të korrupsionit për çdo vit. Për 7 vite e Uleksi Misioni Uleksit në Kosovë ka marrë vendim në raste kundër korrupsion vetëm 47 vendime, pra jenë marrë 47 vendime për 7 vite. Kjo nëse i bie me një mesatare për çdo vit, sigurisht që është problematike të matëm kështu në aspektin e kuantitativ, janë 6 raste më rana vitit. Duke përmendur arsyet e dështimit të misionit të Uleksit dhe aferat e këtij misioni, doktori shkencave politike Krenar Gashi thotë se në rastin e këtij misioni, roli i vendeve anëtare të BE-s ishte minimal dhe se ambasadorët patën ngisht në funksionimin e tij. Sësli ambasador, dikush pak më shumë e dikush pak më pak, ka mbajtur një linjë paralele të raportimit me stafin e Uleksit, të cilin vendet e tyre e kanë dërguar, e kanë deleguar në Uleks. Dhe kësaj, në Uleks kanë rrjedhur informatat sensitive, kanë rrjedhur përmes kanaleve diplomatike. Pra, në një mënyrë, shefi e Uleksit nuk ka qenë shefi e Uleksit. Shef të Uleksit kanë qenë sësli ambasadori vendeve anëtare që ka pas personel të deleguar në të. Gashi komentoi edhe vazhdimin e mandatit të Uleksit dhe zërat për rikthimin e unmikut në Kosovë. Mendoj që kemi nevojë për asistencë, sepse statistikat tregojnë që sundimi i lidhit vazhdon të jetë hallka më e dobët çeverisëse në vend, por kjo asistencë nuk duhet më të jetë nga lart poshtë. Kjo asistencë duhet të vijë konkretisht nga nevojat që lindin tek ne, nga nevojat e vetë sistemit të drejtësisë. Sipas hulumtuesve të lëvizjes fol, delse performanca e dobët e Uleksit ka rritur mosbesimin në organet e drejtësisë, duke krijuar dyshime që Kosova nuk mund të krijojë organe të bazuara në sistemin e drejtësisë. Iniciativa tona lokale është problem që misione ndërkombëtare